Shlyerja e të gjitha gjobave të vëna në kohën e gjendjes së jashtëzakonshme, ndihmat ekonomike për qytetarët dhe kompanitë të realizohen para përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Këto janë disa nga kërkesat e Partisë Demokratike Shqiptare, që do t'i dorëzoj sonte në mbledhjen e qeverisë, dhe të cilat sipas kreut të kësaj partie Mendu Thaçit, duhet të përmbushen para se vendi të shkojë në zgjedhje. Sipas Thaçit, mos realizimi i masave ekonomike para përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme do të thoshte edhe keq përdorim gjatë fushatës parazgjedhore të këtyre masave. Andaj kërkon që masat e lartë përmendura të përmbushen përpara përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Ata duan me çdo kusht sa më shpejt të shkojnë në zgjedhje dhe të rikonfirmohen në pushtet. Dhe asgjë tjetër nuk u intereson. Vetëm shihni liderin e BDI-s që ka humbë gati 3 muaj, asgjë nuk fletë për popullin e vetë. Asni përkujdesje nuk të regon për popullin e vetë. Asni fjali jo manë një hapta ndërmerë për mbrojtë e shëndetit popullin e vetë, të regon për një dëshirë të rikonfirmimit sa më të shpetë pushtet në përmjet zgjedhjeve sa më të shpeta, janë të bindun se do të fitojnë zgjedhjet, bindja ime është se ata do të humbin zgjedhjet, edhe atë shumë mirë dhe shumë fuqishëm. Megjithatë, ne jemi pro zgjedhjeve, nuk ka problem. Ama shumë çështje duhet sqarohen deri në zgjedhje. Nga Partia Demokratike Shqiptare thonë se është dështim total i Ministrisë së Arsimit gjatë pandemisë mësimdhënësit dhe nxënësit në vështirësi të mëdha. Institucionet e shtetit nuk ndihmuan në asgjë. Nuk përpiluan programe të shkurtuara dhe mësimdhënësve nuk u dhanë udhëzime precize rreth përmbajtjes, formës dhe vëllimit të unifikuar me të cilën do të duhet të realizohen njësit mësimore. Si pasoj, u shkaktua një laramani e madhe në mësimdhënje, ku një lëndë e caktuar ligjërohet në formë, metodë dhe vëllim të ndryshëm, jo vetëm në nivel të shtetit, por edhe për brenda një shkolle të vetme. Masat shtrënguese për parandalimin e koronavirusit kanë paralizuar ekonominë e vendit. Masat ekonomike që janë miratuar nga qeveria nuk janë të mjaftueshme në përballje me krizën ekonomike në vend. Masat ekonomike që janë miratuar nga qeveria nuk janë të mjaftueshme në përballje me krizën ekonomike në vend. Ndërmarrjet e vogla të mesme, si përmarrësit dhe vetëpunësuarit, janë në gjendje shumë të rëndë ekonomike. Kompanitë e ndërmarrje duhet të ndihmojnë urgjentisht duke marrë veprime konkrete për bizneset të mund të mbjetojnë në këtë kohë krize. Kjo arrihet vetëm me masat direkte intervenuese të qeverisë në ekonomi. Ndërmarrjet e vogla të mesme, sipërmarrësit dhe vetëpunësuarit janë në gjendje shumë të rëndë ekonomike, përfundojnë nga Partia Demokratike Shqiptare.